Horoskopi I ditës së enjte, datë 7 shtator 2023. Dashi. Për të mos lejuar që disa ndryshimet ju befasojnë, është e rëndësishme që të jeni më të vëmendshëm ndaj asaj që po ndodh rreth jush, gjë që mund të jetë kështu. Parashikimi I situatave dhe shikimi I tyre që vijnë do t'ju lejojë të jeni më të përgatitur për t'u përshtatur me to edhe pse jeni mjaft të aftë për t'u përshtatur me situatat e reja. Elementi I befasisë mund t'ju destabilizojë dhe të vonojë reagimin tuaj. Qëndroni vigjilente dhe përgatituni për çdo eventualitet që mund të ndodhë. Demi. Ju keni filluar të ndjeni se jeni në një bazë të mirë financiare. Ju keni hyrë në një cikël prosperiteti që do t'ju sjellë fat në baza ditore, qoftë në aktivitetet tuaja të biznesit, në kërkesat tuaja për rritje page apo në kërkimin e një pune më të paguar. Ju madje mund të keni mundësinë e ndryshimit të punës, duke ju lejuar të përqendroheni në diçka për të cilën jeni vërtet të pasionuar dhe që ju sjellë një ndjenjë të arritjes. Binjakët. Megjithse mund t'ju duket e pashpërblyeshme puna aktuale, mbani mend se ajo ju lejon të jetoni rehat në baza ditore. Marrëdhënie të mira keni edhe me kolegët e punës, gjë që nuk është as e lehtë. Edhe nëse jeni duke kërkuar për mundësi të reja profesionale, këto mund të kërkojnë pak kohë për të ardhur. Ne ju këshillojmë të mos keni mendime negative për të. Përballoni me qetësi situatën dhe prisni me durim mundësinë tuaj të ardhshme të madhe. Gaforia. Bëhuni gati për një mundësi të mrekullueshme për të ardhur në rrugën tuaj në kërkimin tuaj të punës. Edhe pse mund të mos arrijë menjëherë, brenda pak ditësh do të merrni një ofertë pune që mund të korespondojë në mënyrë të përkryer me atë që kërkoni në baza ditore. Është e rëndësishme që të qëndroni të durueshëm dhe të merrni kohën e nevojshme për të vlerësuar me kujdes ofertën. Për më tepër, në aspektet të tjera të jetës suaj, do t'ju duhet gjithashtu të qëndroni të qetë, sepse universi ju kërkon t'i merrni gjërat me më shumë qetësi në këtë moment. Luani. Shpirti juaj luftarak ju ka sjell shumë suksese gjatë ditëve të fundit dhe nëse e mbani këtë qëndrim, do të vazhdoni të kolni suksese në të ardhmen. Madje, mund të dilni fitimtar nga një konflikt profesional. Kjo është koha e duhur për të realizuar dëshirat tuaja më të thella. Mos u friksoni nga konkurenca, shikojeni atë si një burim motivimi dhe një sfidë që ju shtyn të kaloni edhe më shumë veten. Mbajtja e këtij vizioni të gjërave do t'ju lejojë të ecni përpara dhe të përparoni. Virgjëresha. E gjeni veten në mes të një procesi vendimarrjeje që synon t'ju sjellë një qetësi më të madhe shpirtërore çdo ditë. Edhe pse keni mendimin tuaj për këtë çështje, ju lejoni që ndikimet e jashtme të luajnë një rol të rëndësishëm në zgjedhjet tuaja. Dijeni se disa njerëz mund t'ju japin këshilla bazuar në interesat materiale dhe jo duke marrë parasysh mirëqenien tuaj emocionale. Mos harroni se në fund të ditës do të varet nga ju që të merrni përsipër pasojat e veprimeve dhe vendimeve tuaja peshorja. Gjatë ditës do ta kuptoni të vërtetën e fjalës së urtë, çfarë të mbjellësh do të korrësh. Do të kuptoni se mundi dhe puna e vazhdueshme shpërblehen, ndërsa veprimet negative dhe të dëmshme kanë pasojat e tyre në jetën e përditshme. A ka ndonjë kuptim për ju ligji I karmës? Mund të zbuloni se dikush që ju ka shqetësuar në të kaluarën është në një situatë të ngjashme me atë që keni përjetuar për shkak të sjelljes së tyre. Çdo gjë që I japim botës na kthehet herët avon akrepi. Stabiliteti në punë nuk të mjafton. Ju keni një etje të vazhdueshme për qëllime për të arritur dhe sfida për të përmbushur, edhe nëse kjo përfshin një prekje aventure. Ju mund të mendoni se puna juaj aktuale nuk po ju jep kënaqësinë që kërkoni dhe se e gjeni veten të mbërthyer në një rutinë të mërzitshme. Është gjithashtu e rëndësishme që të mbani mend se keni mundësi të mira për rritje dhe zhvillim aty ku jeni tani. Mos e nënvlerësoni këtë mundësi shigjetari, aktualisht jeni në një fazë pozitive dhe do mund të ndjeni shumë qartë. Është e rëndësishme të lini me një frikën që ju sulmojnë çdo ditë dhe që ju bëjnë të mendoni se gjërat mund të mos shkojnë mirë. E ardhmja ka mundësi dhe arritje të mëdha për ju, kështu që mbani një qëndrim optimist dhe jini të sigurt në aftësitë dhe potencialin tuaj. Nëse nga njëra anë po kërkoni një vend të ri për të jetuar, mund të jetë një ditë e mirë për ta gjetur atë. Nga ana tjetër, nga ana profesionale, jeni në një rrugë ngjitse dhe mund të ndodhë që shumë shpejt të arrini qëllimin e dëshiruar britësjapi.
Kujdesi dhe mendimi para se të veproni janë të vleshme, por në rastin tuaj mund të duket sikur jeni bërë shumë I kujdesshëm dhe keni shpenzuar shumë kohë duke marrë parasysh një ndryshim të tillë. Është një ditë e mirë për të thyer këtë trend dhe për të bërë një hap përpara, sepse e gjeni veten në një periudhë të favorshme për të ndjekur dëshirat dhe aspiratat tuaja, qoftë edhe në biznes. Nëse keni biznesin tuaj, kjo është një kohë e mirë për të menduar për zgjerim ose projekte më të mëdha ujori. Është koha për të rimarrë ato ëndra dhe aspirata që I keni lënë më njëan për pak kohë. Mos lejoni që jeta të kalojë pa vëmendjen tuaj. Pas punës, ju këshillojmë të kaloni kohë me familjen tuaj dhe të filloni të flisni me ta për ëndrat dhe qëllimet tuaja. Mund të gjeni atje më shumë mbështetje nga sa prisnit dhe këshilla të vlefshme që do t'ju ndihmojnë shumë në rrugën tuaj. Ju gjithashtu mund të takoni dikë sonte që të zgjon interesin tuaj. Mbani një mendje të hapur peshit, njerëzit përreth jush shohin cilësi tek ju që mund t'i nënvlerësojnë. Vendimet tuaja të mençura dhe sukseset tuaja të fundit kanë ngjallur admirimin e njerëzve përreth jush. Megjithatë, nuk është e dobishme nëse nuk filloni të vlerësoni më shumë veten dhe të kultivoni vetbesim më të mirë. Vazhdoni përpjekjet dhe përkushtimin tuaj të përditshëm dhe do të arrini gjëra të mëdha në të ardhmen. Një person relativisht I ri në jetën tuaj tërhoqi gjithashtu vëmendjen. Mos humbisni më kohë nëse nuk doni të pendoheni.